Miqtë të Studio Plus, mirë mbrëma dhe mirë se vini në këtë takim së bashku të ditës së hënë. Jemi në studio sot me gazetarin dhe publicistin, me njeriun e kulturës, zotin Kadri Kuka. Përshëndetje zoti Kuka dhe mirë se erdhët në Studio Plus. Përshëndetje. Në fakt është kënaqësi të kesh jo vetëm një gazetar në studio, por një mik të kaershëm të gazetarëve, një mik të kaershëm të artit dhe të kulturës në Berat. Dhe nuk janë pak Kadri, janë gati 40 vjet ose mbi 40 vjet punë, të cilën ju e keni të lidhur me artin dhe me kulturën. Tani në fund të kësaj veprimtarie të këtij 40 vjeçari, çfarë do të veçonit? Së pari ju faleminderit. Sepse më fal, pa dashje të zbulojmë edhe diçka për publikun, jeni në prag të pensionit dhe sigurisht në prag të një momenti shumë të rëndësishëm në jetën tuaj personale. Gjithsesi këtë s'dua ta pranoj sepse njeriu është Jo thash momenti i rëndësishëm. Po, gjithsesi rëndësishme si ndihet njeriu, ndërsa ajo është e natyrshme që janë faza të cilat, domethënë, të gjithë i kalojnë dhe natyrshëm edhe ajo do të vijë. Unë ju falenderoj si televizion për ftesën dhe është kënaqësi shumë e madhe. Është e vërtetë që kam një jetë të tërë që jam kushtuar publicistikës, artit, kulturës, jam ashtu siç thatë ju miku juaj dhe e ndjej veten domethënë pjesë, domethënë të gjithë stafit, të gazetës, të medias, të gjithë kulturës së qytetit të Beratit. Sot jam vërtet shumë i emocionuar për shkak të një jetë të tërë, të përkushtuar në këtë fushë, sepse të punosh në një qytet si Berati me një kulturë të tillë, është vërtet një përgjegjësi shumë e madhe për cilin do. Dhe unë këtë përgjegjësi e kam ndier që kur erdha në momentin që fillova punë në vitin 2001, domethënë në bashki pas një shkëputje disa vjeçare sepse isha në emigracion, dhe që atëherë dhe deri sot unë nuk jam shkëputur për asnjë çast nga gjithë jeta kulturore, nga gjithë jeta sociale, nga gjitha zhvillimet, sido që ato kanë marrë në qytetin e Beratit, dhe ajo që kam dhënë është pak, është një pikë ujë, është shumë modeste, ajo që kam marrë është shumë e madhe dhe unë falenderoj të gjithë atë staf, ata njerëz të mrekullueshëm me të cilët unë kam punuar, si në gazetë kur kam punuar, si në institucione kulturore, si në institucione të tjera shtetërore. Domethënë për mua ka qenë një kënaqësi e madhe që kam punuar me njerëz të cilët mua më kanë motivuar. Për t'ju kthyer pyetjes, një opinionin tuaj për diçka të veçantë për këtë periudhë, mbase janë shumë momente, mbase janë shumë ngjarje, po ato që ju do të veçoni. Po, është e vërtetë, unë do të veçoja disa nga momentet kryesore të këtij 40 vjeçari, kaq të gjatë të një jete që saç është pak është dhe shumë. Ajo çka do të veçoja më shumë është lidhja që unë kam patur me artin, me kulturën. Kjo nuk më ka ndarë për asnjë çast, në asnjë rrethan, me gjithë ngarkesat, me gjithë streset që e shoqërojnë jetën e njeriu, mua nuk më ka ndarë për asnjë çast. Dhe hap pas hapi, domethënë unë kam kuptuar që të jetosh me artin, me kulturën, domethënë rifiton dimension tjetër, rifiton një personalitet tjetër, rifiton një kulturë tjetër dhe ribëhesh edhe një herë njeri. Kjo lidhje, kjo simbiozë e ngushtë me artin, me kulturën e qytetit të Beratit më ka bërë mua që ta ndjej veten shumë komod, por njëherë dhe shumë të përgjegjshëm në gjitha detyrat që kam bërë. Ajo që do të veçoja është unë kam patur shumë gëzime, lumturi në punën time dhe do të veçoja një nga momentet kryesore kanë qenë kur kam punuar si drejtori i teatrit dhe estradës profesioniste. Do të ndalemi këtu. Vetëm momentin, domethënë do të them që me atë trup, që ishte një trup mbi 40 veta, domethënë në organik, si estradës profesionist dhe teatri profesionist, të menaxhoje një trup të tillë me aktor, të cilët vërtet vendosin përpara përgjegjësisë, nuk ishte e lehtë dhe unë ju kam dhënë shumë atyre, kuptoja si menaxher, ndërsa ata më kanë dhënë shumë mua me kulturën e tyre dhe me bashkëpunimin e ngushtë dhe pastaj edhe arritjet që kemi pasur ndër vite. Le ta nisim pikërisht nga kjo e fundit, që ju e veçuat si momenti i aktivitetit tuaj gati 40 vjeçar. Keni drejtuar, ndoshta jeni rasti vetë, jeni vetmi në Berat, që keni drejtuar Pallatin e Kulturës Margarita Tutulani, më vonë Qendra Kulturore Margarita Tutulani, në 2 epoka. Për gati një dekadë përpara viteve 90 dhe për disa vite pas 2, mos gaboj, pas viteve 90.
Ju e nisët fjalën tuaj me atë çfarë morët dhe çfarë dhatë gjatë drejtimit tuaj në këtë institucion. Nëse ne do përpiqemi pa dashur t'i hymë ndryshimeve politike, ekonomike, sociale dhe gjithçka solli ky tranzicioni të zgjatur. Pyetja ime ka të bëjë me momentin e veçantë kur ju erdhët si drejtues e Pallatit të Kulturës pas viteve 90. Po, në këtë ka përcjell, domethënë që të ndarjes në dy periudha që kam punuar në Pallatin e Kulturës, unë do të ndalem tek pyetja juaj, domethënë tek pjesa e dytë e saj, ka qenë një rikthim që kryetari i bashkisë së atëhershme e gjykoi për të vënë më shumë mirë në lëvizje për shkak të përvojës që unë kisha në të institucion. Unë isha drejtor i kulturës në bashkinë e Beratit dhe prandaj kalova në drejtor përsëri në qendrën kulturore. Dhe ç'është e vërteta, hopet, ndryshimet, evoluimit ishin të mëdha. Me periudhën flas që kisha punuar më përpara, sepse më përpara ishte një lloj ekonomie centralizuar dhe gjithashtu edhe arti. Dhe shfaqjet ishin me plan. Dhe unë vetëm një detaj do t'ju them që kur kam shkuar flas për radhën e parë dhe do shkëputem nga ai momenti, do të rikthehem prapë te pyetja juaj. Unë kam shkuar në një periudhë ishte fundi i vitit dhe duheshin dhe 2-3 premiera që të plotësoj plani. Edhe të ardhurave ishte plani dhe i të premierave. Edhe isha në një trysni të tillë që ishte shumë e vështirë të realizoja jo premierat, por të ardhurat. Dhe më thanë, nëse më vun kusht, nëse nuk realizon të ardhurat, se të premierat ju thash i realizoj, nuk ishte ndonjë problem, por nëse nuk realizon të ardhurat e del qendra kulturore, atëherë s'quhet qendra kulturore, por quhet Pallati i Kulturës. Nëse del deficit, atëherë siç ju çuam do t'ju heqim nga i vend punë. Domethënë, kështu ishte atëherë koncepti për artin, kulturën, matej shumë të ardhurat, nuk patej me Si realizua të ardhurat? Është e vërteta, unë po e them për herë të parë, të ardhurat i kam realizuar vetëm në sajt të regjisorit Rudolf Kumatit të Teatrit të Kukullave. Se ishte e pamundur që t'i realizoje ndryshe. Rudolf Kumati, unë e përshëndes, ai duhet jetë në Francë. Në Francë është, po. Dhe, domethënë, ai më tha më drejtori do të nxjerrem nga ky ciklet, sepse mua ma kishin vënë alternativën, po s'realizove të ardhurat. Do të largohesh. Do të largohesh nga i vend punë. Gjithsesi nuk isha këtë zhuaj nga ky kompleksi se do ikja andej. Por më tepër ashtu ishte e kohë që kishte sedër, kishte domethënë ambicie për të realizuar detyrat siç ishin ato punë ajo kohë. Dhe unë ja di për nder, domethënë Rudolf Kumatit që nuk u largova nga. Në një farë mënyrë të shpëtoi. Nuk u largova nga drejtori i Pallatit Kulturës. Në periudhën e mëvorshme unë gjeta tjetër mjedis, tani ekonomia e re e tregut kërkonte, domethënë një konceptim tjetër të punës. Dakord, bashkitë të investonit. Nuk aktor. Pa aktor, jo, s'bëj fjalë. Emigrimi kishte bërë të vetëm. Ata të gjithë kishin avulluar. Në kuptimin e mirë të fjalës, domethënë që ishin larguar. Ishin larguar, kush në emigracion, kush sepse ekonomia e tregut ose sistemi i ri që erdhi krijoi të gjitha mundësitë që njerëzit duke mos gjetur veten të lëviznin, të ishin të lirë. Por unë gjeta një atmosferë që e njihja shumë mirë, domethënë një mjedis, domethënë që e njihja, pak kishin ngelur nga ata me të cilët kisha punuar, por ajo çka neve ribëm sërish dhe unë e quaj përsëri në një moment si juve më pyete pak më parë dhe tani më kujtua, ishte nga më emocionuesit dhe do ta mbaj nga më emocionuesit e gjithë jetës time ka qenë rikthimi në skenë i gjithë aktorëve, i plejadës aktorëve të cilët kishin mbi një periudhë mbi 20 vjeçare, 30 vjeçare që kishin shkuar kush në punën e vet, në pension. Për shembull, unë po përmend të famshmin koreografin Ferbent Shehu, i cili mori përsipër dhe vendosi një shfaqje që ka qenë nga shfaqjet më brillante, domethënë të qendrës kulturore, sepse morën pjesë në mënyrë të alternuar dhe aktorët e vjetër me aktorët e rinj. Dhe do të them që emocionet që të sjell skena, arti, kultura janë emocione të fuqishme, por gjithsesi ka shumë rëndësi pasioni me të cilën punon. Do thënë, unë patjetër gjej njifja artin, kulturën, bëja të gjitha përpjekjet që të parafrohesha në nivelet e tyre, kisha, domethënë, interesat e mia në fushën e artit kulturës të gjithë kohës, por gjithsesi kur vajta në atë vend pune, mu desh që të lexoja më shumë, të shfletoja më shumë, të njihja më shumë, sepse nuk mund të përballohesh dot me një nivel siç ishin aktorët dhe artistët pjesësisht. Kështu që unë kam shkuar gjithmonë dhe kam punuar gjithmonë kokë kulur kudo që kam qenë. Kam mësuar, domethënë.
Po ashtu, Kadriu ka qenë edhe një gazetar që për shumë e shumë vite ka ushtruar detyrën e gazetarit. Nëse do ta shije veten, do ta dyzoje veten, do ta vendosje në një peshore, midis njeriut që u mor me kulturë, megjithëse ka dhe lidhje sigurisht, dhe gazetarit, nga do ta nonte peshorja? Unë po të flasin që ishtë peshorja do në nga në gazetarit, publicistit. Cila është arsyeja? Ajo ka qenë një dëshira ime, po përdor një shprehje tuaj, do të thënë që më pëlqeu shumë e ka hershme. Domethënë që me moshën pak më shumë se sa adolescenca, unë kam konkuruar dhe për gazetari dhe do të them përsëri një gjë shumë të bukur të veçantë. Ne konkuruam rreth 60-70 veta, sepse atëherë gazetaria ka qenë një ndër gadigat më të preferuara. Ndoshta është dhe sot, por atëherë ishte tjetër gjë, do të thotë kishte tjetër nivel, kishte tjetër cilësi. Por më e bukur ishte që në atë kontingjent, mbaj mend kemi shkuar në Universitetin e Tiranës, në degën e gazetarisë kemi bërë provimet. Nga të gjithë ata që ishin, domethënë askush nuk e ka fituar me përjashtim vetëm një që u bë gazetar, Kristo Mërtiri. Edhe unë. 2 veta u bëm gazetar. Domethënë ishin 60 veta, sepse ato ishin bijat e njerëzve të nëpunësve, të ministrive, të ambasadave, njerëz pa talent, që vinin, sepse shikonin në atë gazetari si një qoshe. Po si një hurë të lehtë dhe nga 70 veta, mbaj mend, domethënë që ne konkuruam, Kristo Mërtiri, që ju e keni dëgjuar besoj, dhe Kadri Kuka vetëm 2 e fituan atë gazetarin, do të dek. Pavarësisht se pastaj kalova në dek tjetër, kalova për gjuhëletërsi dhe vazhdoja me korrespondencë dhe gazetari. Sigurisht peshoren ju e anoni nga gazetari. Gati 25 vite botime në organet e shtypit, shtypin lokal, ish gazetën Kushtrimi, në shtypin qendror, në gazetat e periudhës së pas 90-s, të cilat sigurisht pa ndritën e botimit në Berat, por jo vetëm në Berat. Kadri, një mendimin tuaj, çdo thot për ju ti je gazetar? Gazetar është një nga, do të quaj profesionet ndoshta më të vështira. Unë do t'ju citoj kam lexuar shumë libra të teoretikës së gazetarisë dhe më ka bërë përshtypje ajo që ka lexuar kur isha student, por që nuk e kam harruar edhe sot e kësaj dite për lajmin. Plas për vërtetësinë e lajmit. Dhe vërtetësia e lajmit unë e kam dhe sot, domethënë në kujtesë atë çka kam lexuar dhe po e rikthem dhe juve sot që lajmi nuk është që domethënë qeni të kafshojë njeriu. Lajmi përbën kur njeriu kafshon qenin. Domethënë ky është thelbi i lajmit në esencë. Domethënë këtë se kam haruar kur, por unë më shumë se sa një gazetar i lajmit, unë kam qenë një gazetar ose një publicist do thosha, duke zgjuruar më shumë që kam prekur tema të gjëra, të sociale, të kulturës, të politikës. Domethënë kam patur një frymë domethënë kritike kur nuk jam pajtuar. Unë kam dhe një libër, kam dhe di botimet e mia, po te botimi i parë, domethënë i librit tim, i kam të përshkruar të gjitha këto problematikën që kishte jeta shoqërore, kulturore, jeta politike në qytetin ton. Në medje jam shfaqur vazhdimisht, në gazetat, ju dini polemiket e mia me njerëzit më të njohur të kulturës. Jeni polemist i lindur. Faleminderit, me gjithë njerëzit më të njohur të kulturës së qytetit të Beratit, sepse unë kam menduar dhe gjykuar që mendimi është i lirë, dhe më mirë të shkojmë në debat se sa në kafene. Unë kam qëndruar më pak në kafene dhe më shumë në bibliotekë. Kjo është ajo që ndoshta më ka veçuar nga të tjerët. Sapo më keni djegur një nga pyetjet, kur është fjala për krimtarin, ju përmendët një nga botimet tuaja të para, megjithatë unë do t'ua bëj sërish pyetjen. Janë disa botime tuaja, kryesisht në fushën e publicistikës. Çfarë keni synuar të transmetoni përmes tyre? Ka njerëz në këtë botë që janë të prirur për të mos pajtuar. Ndoshta mund të jetë gjenetike, ndoshta pastaj edhe vetë formimi, por unë i bashkoj të dyja, domethënë është një aliazh, domethënë janë gjenetike, i genit dhe i formimit. Nëse bashkojmë këto të dyja, njerëzit nuk mund të pajtohen. Nuk mund të bëjnë rolin e atij që shikon, duart roket për çdo gjë.
Unë kam qenë gjithmonë me mendimin që të them mendimin tim, të jap gjykimin tim, të ftoj shumë modestisht, domethënë gjithë atë elitë që ose do ta quajmë kështu kulturore, intelektuale të qytetit, që të merrte pjesë kudo, dhe unë kam zhvilluar debate, për shembull, po them një nga debatet që kam zhvilluar me Zydin Himën, më thënë nuk ndanim shumë gjëra, zgjanim të përbashkëta, pa ama kemi zhvilluar këto debate. Dhe unë e quaj një nga njerëzit më me kulturë dhe qytetarët e këtij qyteti, me të cilin as nuk kemi sharë, as nuk kemi ofenduar njëri tjetrin, por kemi zhvilluar një debat, domethënë, me shumë kulturë, shumë civil, shumë qytetar dhe kemi marrë nga një tjetri. Është tjetër pastaj çka marrë të tjerët, ne të paktën kemi komunikuar në këto kanale, domethënë, dhe ajo çka unë duhet të them dhe ta jap si mesazh është që s'kemi pse neve të përgojojmë, të përflasim, por ne duhet të jemi të drejtë për drejtë, të shfaqim mendimet tona në tryeza, në debate të hapura, qoftë ato mediatike, qoftë edhe nëpërmjet televizioneve, dhe të lëmë sa pak kafenet. Dhe të shkojnë njerëzit të pinë kafe, por më shumë të shkojnë të lexojnë libra, sepse unë po ju them vetëm një shembull, domethënë mesatarisht në javë unë lexoj 2-3 libra. Është që i thonë gati 300-400 faqe në javë. Këtë e them shumë modestisht, sepse ka njerëz që mund të lexojnë akoma më shumë, por dua të them që sa më shumë të lexosh, sa më shumë që të takohesh me njerëz të kulturës, besoj fiton. Nuk humb, domethënë. Patjetër. Le të shkëputemi pak nga krijimtaria juaj dhe të referohemi disa momenteve të veçanta në jetën tuaj. Bie fjala pas 90-s edhe ju si mjaft shqiptarë të tjerë provuat emigracionin. Për një farë kohë keni emigruar në Turqi, në Stamboll, ku sërish nuk jeni ndar aktivitetit, pasi keni drejtuar atje një nga shoqatat e bashkëdhetarëve tanë në Stamboll. Një kadri i cili kishte drejtuar artin, kulturën, befas e sheh veten emigrant. Një ndryshim cilësor, do të thosha, që sigurisht në jetën e çdo njeriu do të lindte gjurmë. Këto 6 apo diçka më shumë se 6 vite të qëndrimit tuaj, të jetës suaj në Stamboll, si mund i karakterizoni? Ndryshimet që ndodhen, kuptohet, krijojnë pozicione të reja për njerëzit. Edhe mua jeta kështu më ofroi por ajo që thoni juve, domethënë, kurse kisha konceptuar ose menduar që mund të më sillte jeta, domethënë, në rrethana të tilla. Por jeta është e tillë, domethënë, që nuk të merr prej dore, edhe do të thotë shko këtu, shko atje. Jeta domethënë të përplas. Dhe njeriu duhet që dallgët e jetës, domethënë, që në dallgët e jetës duhet të di të notoj. Apo e them në mënyrë të figurshme. Kështu që edhe unë 6 vjet shkova në Stamboll dhe kam provuar nga punët më të rëndomta. Por gjithsesi ajo çka unë kur nuk e harrova ishte që edhe në të ambient ai të vështirë të organizohesha. Domethënë, së pari një u riorganizova vetë, në kuptimin domethënë që u mobilizova me gjithë energjitë e mia, që çfarë mund të bënim. Dhe dora dorës arritëm që të krijojmë shoqatën e emigrantëve të gjithë shqiptarëve. Domethënë, ngado që kishin ardhur në Stamboll dhe nuk ishte lehtë, ishte shumë e vështirë, kishte shumë pengesa, shumë probleme. Unë nuk do të ndalem fare tek ato, unë do të dalem tek thelbi i kësaj shoqate që ne shumë shpejt fituam besimin e ambasadës, të konsullatës sonë në Stamboll, të ambasadës sonë në Ankara dhe të Caritasit italian që ishte meseli në Taksim të Stambollit. Ishte shumë e vështirë sepse duheshin dokumenta, duhesh të krijoj besimi. Dhe ne arritëm derisa që të marrim edhe mbështetje edhe financiare. Domethënë kaluam një shoqat, jo thjesht një shoqat, por një shoqat që ofruam dhe ndihma. Dhe ajo çka është e veçanta që ju ndoshta e dëgjoni për herë të parë, se edhe unë nuk e kam thënë, për të mos lënë shteg, sepse të gjitha shoqatat abuzojnë. Ne kishim një komision, pavarësisht që unë kryetari i shoqatës, ne kishim një komision 7 veta. Në 7 veta shkonim dhe mbyllim lekët në bankat turke. Domethënë vinim 7 veta që mbyllim lekët, për shembull, ta supozojmë këstin e parë që morëm ishte $10,000 nga Caritasi italian, edhe me radhë pastaj duke vazhduar, sepse kur i kryojmë besimin ata jepnin, dhe vinim 7 veta që mbyllim lekët në bankë. Atë bankës turke kur vajtëm, thanë, zotëri tha, pse vini 7 veta? Ai nuk e dinte, domethënë, nuk i shpjegova, por unë e eliminova, domethënë, atë që paraja të korrupton, domethënë. Edhe shkonim 7 vjet. Duhet të mbitja 7 veta që të vija të rriqja një sasi lekësh kur atë duhej. Dhe
aty ishin, po ama si ishte lekë të mblidhje 7 veta, se 7 veta njëri punonte në taksim, njëri në SLR, njëri në një vend tjetër. Anë mban një qytet i 20 milionë. 20 milionë. Domethënë me këtë duhet të them që ka rrugë të cilat mbyllin korrupsionin, se ne s'kemë ardhur të flasim për korrupsionin Po patjetër. Po jap një model që një shoqatë e thjeshtë dhe modeste, shiko si e gjente rrugën dhe ndihmoni, tani po dal konkretisht tek njerëz vërtet me halle, me probleme shëndetësore, që kishin fëmijë që donin të shkonin në shkollë, hapëm kurse të gjuhës shqipe, kontaktuam me të gjithë, unë të paktën kam kontaktuar me të gjithë në nivelet më të larta me presidentin me presidentin e përgjithshëm, me kryeministrin, me ministrin jashtë, kushdo që vinte në Stamboll, sa ashtu i kisha lidhje me konsullatën, unë takohesha, kuptohet media dhe domethënë nga anëtarë të tjerë të shoqat, dhe bëja ç'është e mundur, domethënë për të ndihmuar domethënë emigrantët. Dhe ato vite unë i quaj përsi nga vitet më të bukura, sepse njeriu kur nuk do të thotë çfarë ka bërë, domethënë kur, por të paktën duhet të ndihet mirë, domethënë që ka kontribuar për njerëz të nevojë, siç unë edhe vetë isha në nevojë, por gjithsesi, domethënë u ngrita mbi nevojat e mia dhe u përpoqja që shoqatën dhe nuk e di domethënë si ka vajtur filli, por gjithsesi 6 vitet që kam qenë kryetari i shoqatës së emigrantëve të Stambollit kanë qenë nga vitet më të bukura dhe unë her pas here kam shkruar dhe kam botuar dhe në Berat si për gjithçka domethënë që ne organizojmë dhe bënim në atë shoqatë. Në fillim të viteve 2000 ju jeni kthyer në Berat. Cila ishte arsyeja që u kthyet dhe si e pat Beratin asë kohë? Unë kur isha në Stamboll shkruaja për Beratin si lezvegasi. Ndoshta isha nga ata njerëz që ndroja më shumë nga për priste një realitet që unë do të vija. Megjithatë arsyeja e ardhes ishte që unë nuk, pavarësisht se jetova dhe punova në Stamboll, unë kur nuk u bëra dot pjesë në shtëpi shtetërore e jetës së Stambollit. Sepse lidhjet e mia, lidhjet me vendin, me atë dheun, pa të lëmë më njanë këto retorikat, janë shumë të forta. Me punën, me të gjitha, domethënë mua, domethënë kuptohet gjumë bëja në Stamboll, por mendja ishte në Berat. Mendja dhe trupi ishte në Berat dhe në Shqipëri. Gjithsesi arsyeja kryesore ishte që duhet të rikthesha përsëri, sepse unë kisha një profesion, kisha një punë, doja që të lija akoma gjurmë në atë fushë, nuk mundoja që të ngelesha, kuptohet, nuk them hiç atje dhe hiç këtu, s'ka rëndësi njeriu ka rëndësi që të jap, të kontriboj, të ndihet mirë, dhe kjo është arsye që doja dhe u ktheva, është e vërtet. Unë konkurova bashkë me një komatës për kryetar bashkie, të dy konkuruam. Ai fitoi për shkak sepse mua më quani rezident, sepse isha në Stamboll dhe isha shkëputur. Kështu më quani kudo që ai ishte rezident, ka ikur nga Berati dhe patjetër Niko ishte një nga kandidaturat më të mira dhe më të mundshme që fitoi atë periudhë. Dhe përsëri një shembull këtu i asaj që s'pati asnjë qef mbeti dhe përkundër ai më ftoi dhe unë u riktheva në kabinetin e tij si drejtori kulturës dhe punova për shumë vite dhe unë me këtë rast juve falenderoj juve me që më jepet rasti, sepse unë ju kam ndjekur juve, po dhe ju më keni ndjekur mua, dhe ka qenë një periudhë atëherë që intensive, e intervistave, e botimeve, debateve dhe kronikave të shumta që unë ju falenderoj juve personalisht. Megjithse pas kaq kohësh kanë vlerë. Kadri, jeni një rast gjithashtu i veçantë sepse për gati 20 vjet punoni në të njëjtin institucion. Të ka lodhur pak puna në të njëjtin vend? Përpara se të them këtë, do them diçka të veçantë. Shpesh në këto diskuret ose kur flitet që si mundet të punosh në një vend kaq gjatë, e tjera vjen një forcë politike, një forcë politike, e tjera. Ky është një emision që as pak zua ta politizoj, por gjithsesi duhet të them që nëse ata që vinë, kushdo që vjen në bashki, nëse shikon specialistin, atë që është profesionist, s'ka pse, domethënë, ta largoj nga puna. Dhe këtë ka treguar të gjitha mandatet, domethënë që unë kam punuar në bashkinë e Berati, ka treguar që me ata që kanë punuar, me ata kryetarë bashkie që kanë punuar, kanë vlerësuar tek specialistin, punën, aftësitë, dhe unë për këtë ju jam mirë njohës, nuk e kam parë as pak me dylbi partjake, jo vetëm mua, por edhe shumë të tjerë, dhe nëse një shoqëri arrin që të vlerësoj
në punë, atë që është specialist, që është profesionist, atëherë kjo shoqëri ecën përpara. Nëse e shikojmë pastaj një vend pune si një vend për të bërë derë njërit që ka dhënë shumë vota, kjo pastaj as pak si bën mirë as punës as shoqërisë. Në këtë kuptim, mua puna as pak s'më ka lodhur, unë nga natyra kam i fuqi, domethënë dhe pasion të, domethënë që nuk e di, do të ndalet vetëm kur Zoti domethënë ta ketë të shkruar. Dhe ky pasion më ka shoqëruar tërë jetën e punë dhe nuk jam lodhur. Kadri, kemi pyetje paksa specifike dhe sigurisht kërkon dhe një analizë specifike dhe të hollësishme nga ana juaj. E njihni kulturën në Berat që prej rreth 35 vitesh, të themi? Njihni të dyja etapat e zhvillimit të kulturës në qytet, përpara 90-s dhe pas 90-s. Sigurisht jeni ende i lidhur me zhvillimet e kulturës në Berat, me të gjitha ato që kultura ka provuar, me të gjitha arritjet, mosarritjet, dështimet, etj. Nga këndvështrimi juaj, aktualisht sot, nga se vuan kultura në qytet, arti në përgjithësi. Kur flasi për artin dhe kulturën në qytet, nuk duhet, për mendimin tim, nuk duhet të reduktuar as pak tek një veprimtari. Tek u bën një shfaqje apo s'u bën një shfaqje, sepse nëse e reduktojmë problemin e kulturës së qytetit thjesht te një veprimtari, pastaj është ajo që domethënë nuk arrin do të analizojmë ashtu siç ta quaj. Jo, kur flasim për kulturë, më fal që u ndërpres, ne mund të evidentojmë edhe faktin që nuk kemi një kinema. Qartë, do që të nuk kemi një vend ku të luhet sport. Po. Atëherë do të dalem këtu. Dhe koncepti i kulturës, unë të paktën kam një koncept shumë të gjerë dhe e lidh me duhet të kesh patjetër një strategji, duhet të kesh patjetër një vizion, duhet të kesh patjetër një konvejer të tërë institucionesh të cilat, dhe po dalim konkretisht tek këto dy problematikat. Duhet të kesh dhe para, sigurisht. Po patjetër, pa para. Edhe zogu nuk e don, ka thënë një ata deputetët e parë. Problemi është që këto institucione në qytetin e Beratit mungojnë. Edhe kinemaja, ndoshta projekte ka, përpjekje ka, besoj edhe në të ardhmen, vetë koha e sjell aty që ato do vijnë në funksionim, por unë më shumë se kaq e shoh kulturën si një problem që ka të bëjë me mënyrën se si vetë institucionet që punojnë, sa bashkëpunojnë ato me një tjetrin dhe nuk janë si ishuj të izoluar. Ajo që unë quaj një nga problematikat e kulturës së një qyteti është që institucionet e shikojnë jetën të veçuar, si ishuj. Domethënë, po supozojmë janë muzeumet, është biblioteka, është qendra kulturore, gjitha institucionet që mund të ketë kulturës. Unë mendoj që ato duhet të jenë një zinxhir që të bashkëpunojnë ngushtë, kuptohet se cila ka specifikën e vet, se nuk mund të bashkosh tani funksionet. Por gjithsesi në konceptin e gjerë, kultura duhet të ketë një strategji që mund të jetë afatmesëm, një ose dy vjeçare, dhe kjo duhet të bashkojë një elitë kulturore, intelektuale, kuptohet patjetër dhe pushtetet që janë, sepse edhe ato kanë rolin e tyre. Ato vendosin vulën. Ato vendosin vulën. Gjithsesi duhet të shkuar drejt kësaj në mënyrë që të triqen patjetër mendime. Domethënë, duhet ndëgjuar më shumë njerëzit e ardhit të kulturës, dhe patjetër duhet mbështetur dhe më shumë pasaj dhe sot rrugët janë të shumta. Sot ka rrugë shumë alternative, nuk është si përpara që ishte vetëm një burim, domethënë të jepte parat për shembull shtetit, ndërsa sot krahas bashkisë që këtu përfaqëson domethënë institucionin që ka një buxhet caktuar për kulturën, por edhe rrugët e tjera alternative duhet gjetur, se është ekonomia e tregut. Nuk mundet sot domethënë nga mëngjesi i darkë ti marrësh syt nga vetëm nga institucioni. Domethënë kultura sot ka fituar dimension tjetër, ka një për mua një koncept tjetër, por edhe menaxhimi duhet të jetë kraj tjetër. Gjithsesi, unë kam përshtypjet që Berati ka mundësi që të arrijë kohët e tij më të mira, kuptohet, domethënë evoluimet janë evoluime, koha është tjetër, por në atë shtratë që është krijuar, besoj do vi dhe hopi. Çfarë mendoni ju se veç asaj që reflekton nga historia, Berati mund t'ju servir vizitorëve vendas të huaj, që për hir të së vërtetës duhet theksuar që në vitet e fundit janë shtuar sa tepërmi. Në drejtim të zhvillimit të kulturës flas. Po, qartë.
Berati ka shumë atraksione, domethënë ka shumë mundësira. Unë tek libri Berati, një qytet magjik, kam shtjelluar gjatë të gjithë, të paktën janë mendimet dhe idetë e mia, domethënë. Nuk pretendoj tani se janë të tjerëve. Por për shembull unë kalam për shembull e shikoj një nga qendrat që mund të popullohet për shumë me veprimtari kulturore. Nuk mund të bëhet vetëm një herë në vit ose 2 herë. Domethënë, për mendimin tim, Kalaja është një skenë e madhe që atje mund të bën her pas here, kuptohet, në bashkëpunime, biles u do të thosha të di edhe nga kufit e qytetit. Domethënë, në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës e tjera, domethënë dhe të ftohen, se sot për jetën e vërtetës mundësitë e institucioneve të kulturës në një bashki këto janë, por bashkëveprimi, bashkëpunimi, ftesat, sot mundësitë janë të shumta dhe të pafundme, domethënë bën që jeta kulturore të gjallërohet. Në këtë kuptim them që po të ngrihet një staf ose një komision do ta quaj unë, ose do është edhe një emërtim tjetër të kishte që të bisedoj ose të vendos piketat ku do të shkojë kultura për 1 vit ose 2 vit, domethënë atëherë kemi të qartë. Domethënë kam tek problemet e strategjisë, të vizionit. Po patjetër strategjitë, vizionit. Sot me të gjitha ku kam qenë, të gjitha trajnimet që shkojmë, edhe me partnerë si Bashkimi Evropian e të tjerë, nuk gjen kur problem parat, lekët, domethënë që ata hedhin. Gjithmonë janë projektet, janë strategjia, domethënë vizioni ose çfarë ti ofron, çfarë ti çon mbi tavolinë. Kështu që në këtë kuptim domethënë duhet dalë që ka një lloj gjumi që i ka zënë institucionet dhe duhet bërë edhe çik më të gjalla, domethënë. Dhe kjo lidhet edhe me atë që një lloj gjumi letargjik që mund të ketë kapur kulturën në përgjithësi, mundet që të dalësh edhe nga kjo. Unë them që pasioni, dëshira, ana financiare është patjetër shumë e fuqishme, vizioni, strategjitë, bashkëpunimet me brenda dhe jashtë vendit, sepse Berati nuk është as Rogozhina, as Peqini, unë nuk dua t'i fyej ato qytete, ato kanë jetën e tyre kulturore, por Berati është një qytet i tillë tani që është i njohur në gjithë botën, dhe kështu që dhe përgjegjësia e gjithë institucioneve kulturore për të përfaqësuar si stadiumet e tjera, përveç anës së turizmit, por dhe për kulturën do të jetë shumë herë më i madh ose të ketë një perceptim tjetër. Dhe këtë besoj është një detyrim, ndoshta jo i sotmi, ndoshta edhe i sotmi, por edhe në vazhdimsi. Unë kështu e shikoj, domethënë e shikoj punë vizioni, punë strategjie, punë idesh dhe projektesh. Po. 2 pyetjet e fundit, Kadri. Së pari shumë personale kjo pyetje. Keni në dorë ndonjë botim? Do të shohim nga Kadriu së fundit ndonjë botim? Vetëm pak do të ndalesh këtu për t'i dhënë përgjigje. Unë gjatë gjithë jetës time, mbi 40 e ca vjeçare të botimeve kam vetëm 2. Vetëm 2 botime. Nuk duhet të paragjykoj, sepse unë po të them diçka juve më njëherë do t'i kujtohet, por unë e di etikën, edhe të emisionit, por edhe etikën që na karakterizon, që nuk mund të nxjerrësh libra botime si simitet. I fut në furrë, se libri nuk është si simite, e futet në furrë dhe e nxjerr. Ka njerëz që botojnë gati çdo javë ose çdo muaj në një libër. Kjo është hiperbol sigurisht, jo çdo javë. Po në çdo javë mund të paktën në këtë qytet njoh, po s'ka rëndësi tani për. Po e qartë. Por duhet të dalte problemi që ka rëndësi shumë që atë çka boton të paktën të lërë një gjurmë. Dhe jo tani të nxjerrë si nga simitet. Është e vërtetë që kam thash 2 botime dhe kam një periudhë të gjatë, kam mbi 10 vjet që punoj për një libër dhe besoj shumë shpejt, kam mbi 10 vjet që punoj për teatrin. Domethënë që nga fillimet e veta, domethënë që historiku i teatrit. Po gjithë historiku i teatrit në Berat, domethënë duke filluar që shenjat e para, që nga shenjat e para që ka filluar deri dhe sot. Këtë ka qenë punën shumë e vështirë për të grupulluar materialet, por edhe për fotot. Domethënë sepse është mikste, domethënë sa jetë shkrimi i gjithë zhvillimit të teatrit në gjithë 1 vjeçare të Berat, dhe pastaj shoqëruar me gjithë fotot. Kjo më ka lodhur shumë, po besoj do të jetë një nga punët që mund të jetë edhe një volum që mund të shkojë deri mbi 250-300 faqe. Mund të zbulojmë diçka? Patjetër. Me kënaqësi. Sigurisht, ju evidentoni zhvillimin dhe historikun e teatrit në Berat. Kur i ka fillesat? Sipas ulëmtimeve tuaja. Fillesat e para, do të thënë, fillojnë aty nga shekulli 15-16. Shenjat e para. Në çfarë forme? Janë disa grupe të vogla shëtitëse, të cilat në bashkëpunim me grupe të tjera kanë arritur që të vënë ndoshta pjesë shumë të thjeshta
Ato, për shumë, kanë qenë edhe me origji baritore dhe me ndonjë tematikë që lidhej me jetën e fshatit, por kanë qenë disa elementë të cilat mua më kanë bërë shumë përshtypje kur i kam gjetur dhe ato besoj, ndoshta mund të ketë dhe më shpejt, por gjithsesi unë ato shënoj domethënë nga fillesat e para të jetës së teatrit të qytetit të Beratit. Po për një teatr të mirëfillt, kur mund të flasim në Berat? Shiko, ndoshta mua s'më takon sepse nuk jam në atë pozicion për të folur për një teatr, por gjithsesi unë ajo çka do të doja dhe çka kam dashur gjithmonë është që të paktën Berati të ketë një qytet, të ketë një teatr veror. Kur them veror, ai mund të shfrytëzohet pastaj edhe për veprimet e tjera, por vetë konfiguracioni i këtij qyteti, domethënë do të ishte një mrekulli që të kishte një teatr veror. Nuk e di vendi, pastaj janë arkitektët, janë urbanistët, ata që përcaktojnë. Besoj dhe problemi i anës financiare nuk është një mal që s'ka përzehet, por unë personalisht do të isha fillimisht për një teatr veror. Pastaj për një teatr tjetër, për shembull po marr konkretisht aty ku është Pallati i Kulturës sot. Unë nuk e di, nuk dua të anatemoj ata që kanë qenë në ato vite, por kanë të drejtën si qytetarë tani, jashtë funksionit dhe punës që bëjnë në bashki, kanë drejtë si qytetarë që ata kanë bërë një gjë gërmadh. Si mundesh domethënë të bësh atë ndërtesë që është bërë, që është Pallati i Kulturës, që ka zënë gjithë Mangalemi. Stonon me arkitekturën. Po stonon, jo vetëm me arkitekturën, po është për mua më thonë se tani një krim që është bërë në atë kohë kur është bërë dhe ka zënë gjithë pamjen e Beratit. Kështu që për mua në mënyrë të figurshme duhet vërminat, të figurshëm dhe duhet të liruar hapësirat që të shihet Mangalemi dhe bukurit e Beratit dhe pastaj të shikohet mundësia e ndonjë gjë tjetër. Unë fillimisht jam për teatrin veror. Kur do ta kemi librin në botim? Unë jam në atë fazë, do të thotë problemi më tani janë fotot. Janë mbi 200 sa foto. Domethënë unë dua t'i bëj me ngjyra, jam duke probleme financiare e tjera, por gjithsesi puna më e madhe ka përfunduar, sepse thash ka mbi 10 vjet që punoj. Më ka ndihmuar fakti që kam qenë në atë institucion, dhe ajo nuk dua ta mohoj që kam qenë në atë institucion dhe kam patur burime të shumta, të cilat i kam shfrytëzuar. Dhe pyetja e fundit. Cila është arsyeja që ju nuk keni shkruar poezi? Nuk kemi një vëllim poetik nga ju akoma. Nuk kemi akoma sepse mund të kemi në të ardhmen. Po, përgjigjja është shumë e sinqertë. Fillimet e çdo njeri që futet në këtë rrugën e domethënë të letërsisë ose të gazetarisë ose të publicistikës, të artit, domethënë po ta zgjerojmë, filleset i ka tek poezia. Unë nuk po përmend shumë shkrimtar, po për paktën po përmend Ismail Kadaren. Edhe Ismail Kadare, domethënë atë ka patur domethënë dashnoren e parë. Që 18 vjeç. Dashnoren e parë, poezinë. Gjithsesi të gjithë edhe të moshës sonë, domethënë me poezi e fillojnë. Unë kam botuar vetëm 2 cikle në gazetën Studenti, kur kam qenë student, dhe në gazetë dhe në librin që botoj atë, duke di një era 2 muaja, s'më kujtohet mirë tani, Nëntori. Revista Nëntori, po. Revista Nëntori. Kaq janë poezitë e mia. E pash që nuk isha aty, dhe pastaj njeriu bënte divorce. Kështu që kam bërë divorce me poezinë. Por gjithsesi janë disa cikle poezish, por pastaj ajo ku më parë që mund të ecnja ishte fuqia e gazetarisë e publicistikës, dhe aty u mbështeta fort, dhe aty thash ato çka un kam thënë këto vite. Më ka ngelur pyetja e fundit, po ndërkohë pyetjet vazhdojnë. Më ngelin në mendje nga biseda paraprake që bëm bashk përpara se të fillonte emisioni, thatë që kjo është intervista e fundit që unë jap. Po na ishni të drejtën t'ju intervistojmë dhe një herë tjetër? Shiko, këtu nuk lidhet me ndonjë, se jam tani parashikues i fatit dhe jetësime, por gjithsesi pas pensionit mund të kem ndryshime në jetën time, lëvizje, mund të rikëtu, mund të shkoj në Stamboll. Gjithsesi ta thash sa e vërtetë është dhe jo e vërtetë. Unë ju falenderoj Kadri që ishit në Studio Plus. Do t'jeni sërish i mirëpritur. Shumë faleminderit. Të nderuar teleshikues, ishim në Studio Plus me gazetarin dhe publicistin Kadri Kuka, nga unë dhe ata që realizuan këtë emision. Mirupafshim të në ardhshme.